Okshof në ndër se si dënohen njerëz. I pyetur pak minuta pasi GKKO kishte vendosur arrestimin e Sali Berishës, kryeministri Edi Rama refuzoi të flasë për triumf. Kur nuk është fitore një partie arrestimi i dikujt të cilës do parti? Kur partit fitojnë zgjedhje për të quar për para vëndin? Prova më e madhe e drejtësisë për kreun e qeverisë është hetimi i vrasjeve të 21 janarit, pikërisht për para zyrës të Berishës, atëherë kryeministër i vendit. Pa u gjykuar 21 janari dhe pa u vënë para drejtësisë vrasit dhe urdhërusit e tyre, që janë në fakt vrasit e vërtet të 21 janarit, drejtësia do jetë e gjymtuar moralisht dhe pa tjetër dhe e pamjaftueshme përsa i përket fuqisë saj. Kështu që nëse drejtësia e re nuk merë përsi për 21 janarin, të tjera do jenë si kafet e në Xhmi Hoxhës. Në konferencën e fund vitit, kryeministri Edi Rama u pyet edhe për hetimin ndaj ish-ministrit dhe ish-deputetit të Partisë Socialiste Ilir Beqaj, duke thënë se duhet pritur që drejtësia të flasë. Ilir Beqa në sekondën që u vu në një akuzë, iku nga detyra. Është punë e drejtësisë, vazhdoi drejtësia. Fakti që dikush merret në hetim nuk është provë faji, është ka një dyshim, hetohet. Fakti që akuzohet nuk është provë faji, është akuzë, shkon gjykatë, gjykata ka një shkallë, ka dy shkallë. Janë procese drejtësisë, çdo koment për këto është i tepërt sipas me. Për Ramën, fakti që drejtësia godet ata që më parë konsideroheshin të paprekshëm është sukses, ndërsa theksoj se përgjegjësia është totalisht personale. Që na duhet një drejtësi që të godas ata që janë të veshur më pushtet. Pa dallim. Që do thotë, na duhet një drejtësi që të godas edhe brënda për brënda qeverisë. Prandaj është shpreha, jepi njeriu një karrige dhe shikoje sa i vlen lëkura. Gjatë konferencës, kryeministri Edi Rama theksoi se nuk do të ketë asnjë hap për drejtimin e bashkisë së Himarës, pa u marrë më parë vendimi i formës së prerë nga gjykata. Ndërkohë nuk kurseu as ironin për opozitën parlamentare, të cilën e konsideroi të verbuar e në konfuzion. Është para tjetër që është në konfuzion total, edhe që është në një betejë kundër drejtësisë. Një betejë e verbër kundër drejtësisë. Për më tepër, pastaj, kur them pala tjetër, aty është një federat palësh që bashkohet, ndahet, nuk ka asnjë vizion, nuk ka asnjë qëllim afatmesëm, lëre më afat gjatë, nuk ka asnjë lloj leadershipi, s'ka asnjë, është komplet një shpartallim që do të vazhdoj si pas meje.